Një komedi fantastike ku trajtohen marrëdhëniet bashkëshortore, La Babysitter me regji të Vasian Lamit, vihet për 4 net radhasi në skenën e teatrit kombëtar nga sot në orën 19:00. Në Arturbina, spektatorët mund të ndjekin shfaqen me interpretimin e Luiza Gjuvanit, Genci Fugës e Andja Gjungas. Vion edhe sot në skenën e teatrit eksperimental, shfaqja Shtëpia e të Dëshpëruar, me Artani Mami në rol të dyfish si aktore e regjizor, si dhe interpretim të Indrit Çobanit e Gentian Zenelajt. U prezentua sot në orën 11 në opera shfaqja e baletit Antikiteti Modern, që do të mbahet në këtë skenë në datat 4 dhe 5 në orën 19:00. Çelët sot në orën 13:00 në Galerinë Arti Tiranë, ekspozita My Space me pjesëmarrjen e disa artistëve të rinj nga Shqipëria e Kosova. Violinisti Roland Gjoxhi e pianisti Marin Gjolma mbajnë nesër në orën 19:00 një koncert recital në opera. Shfaqja Profesionisti me regji të Leka Bungos e pjesëmarrje të Viktor Justit zhvendoset nga nesër në orën 18:00 për 3 ditë radhasi në Teatrin Skampa në Elbasan. Prej vizitorëve deri në Shtatshkurt në Galerinë Arteve Shkodër, ekspozita në skulptur Bricolage e artistit Guriç Avadarbasha me kurator Zef Pacin.